Selam aleikum të dashur të nderuar shikues e dëgjues të Radio Televizion Perëndimja dhe mirë se takohemi në emisionin ton të rregullt javor drita së vërtetës. Edhe këtë ditë me datë 2 qershor 2024 me moshën e Senin si moderator kurse si zakonisht kemi para nesh hoxhën e dashur të nderuar Fadil Musliu. Hoxhën e nderuar selam aleikum dhe mirë se erdhe sonte. Aleikum selam, Allah mirë se gjetë, Allah shpërblet. Amen. Hoxha për temë ka zëdh për sosmërien në jetë. Fjala është hoxhës se ju ambetet të na dëgjoni në pjesën e parë dhe pjesën e dytë të inkuadroni me pyetjet tuaja dhe përgjigjet nga hoxha ndërruar. Hoxha ndërruar fjala është për juve. Po. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa nusalli wa nusallim ala ashrafil khalqi wal anbiya'i wal mursalin. Nëbijina Muhammedin u ala alihi wa sahbihi e gjmein u sallama tëslimen këthiren ila jomit dini wa ba'd. Allahun e madhruar e falëndërojmë, vetëm atim bështetemi dhe vetëm prej ti ndim dhe falje kërkojmë. Pa që jam shira bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për më të dashurin e zemrave tona, Muhammedin aleyhi salatu wa salam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar musliman që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër dhe motra, të ndëruar besimtar musliman kudo që jeni dhe nga do që përandishtni në këto momente, ju përshëndesim me përshëndetin më të mirë të mundshme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Besimtari musliman në jetën e kësaj bote mundohet çdo herë që ta bëjë atë që është më e mira. Zaten ajo është edhe porosia që ne ka dhënë edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, që kur të kryjmë ndonjë punë, që kur të bëjmë ndonjë punë, kur të kryjmë ndonjë adhurim, ndonjë ibadet, ta bëjmë atë në mënyrën më të mirë. Mirë po kjo nuk është vetëm domenin e adhurimeve, mirë po kjo është edhe në të gjitha sferat e jetës. Po e zomë edhe fmi kur është njeriu, me bo matë mire në mundshme, pra me marë mësimet, me imësu në njërën matë mire të mundshme, me unë përkatit për vitet, apo për dekadat që e presin gjatë jetës. Po ashtu ata që janë në shkollimin e lartë, para se ta zedhin atë fakultetin apo para se ta bëjnë përzgjedhjen, duhet ta ndjejnë atë e pastaj kur ti futen aty rrugtimit të studimeve të larta apo dhe studimeve postdiplomike, pastaj ta bëjnë më të mirën e mundshme. Pra të bëhen ekspert të asaj fushë apo lamie të cilën e kanë studiuar. Kështu është edhe në adhurime, në ibadete, Allahu Teala kërkon prej nesh që ta përsosim punën, sepse vetë Allahu te bareke ve teala para se të krijojë qiejt edhe tokën, çfarë e përgatiti njeriu duke krijuar shpirtin e tij. Pastaj pasi krijoi shpirtrat, e paraqiti veten Allahu para shpirtrave të njerëzve. Pastaj i pyeti shpirtrat e njerëzve, prej shpirtit të parë Ademit alayhis salam e deri tek i fundit që është në ditën e gjykimit. I pyeti të gjithë se a nuk jam unë Zoti juaj, shpirtat e pohuan, i thanë po, bela, shahidna po thanë, dëshmojmë që ti e Zoti ynë. Dhe pastaj Allahu Teala, pastaj, do më thonë, mas një kohë, krijoj qitë, mënyrën më të mirë, krijoj tokën dhe formën më të mirë, edhe krijoj dhe krijesën të ndryshme, dhe pasi që e përkatiti terenin mirë, në këtë botë e tërgoj me këmësin e ti. Edhe Allahu te bareke ve teala e ka ditë se njerëzit do të bëjnë mirë edhe keqë. E ka ditë se edhe gjinët do të bëjnë mirë edhe keqë. Mirë po, ba besaj udhëheqjen e kësaj gjithësi udhëheqjen e tokës, ba besaj njerëzve. Ba besaj njerëzve, ndërsa hapsira tjera, hapsirat qëllore i menaxhojnë dhe i mbikëqyrin njërën matë mirë me lajket, engjit. Dhe e dim se engjit me lajket janë të kryuar me logik, kanë logiken, mirë po nuk e kanë epsh, nuk mund të ka bojnë. Njëri ka logiken, po edhe ka epshin.
dhe sa kafshët kanë epshin e nuk e kanë logjikën. Por ata që punojnë me logjikë, ata që punojnë me kokë, ata që janë mendjen dritur, ata që janë larg pams, ata ju përngjajnë botës e me lajkeve, botës e engjive. Ata që udhëhec në jetë e kanë epshin e tyre. Ata që në këtë botë e kanë udhëhec epshin e tyre dhe epshin nuk është vetëm kontakti intim, sepse është një percepcion i gabuar, kur çdo gjë që lidhet me epshin, lidhet te kontakti intim. Jo, absolutisht nuk është ashtu. Një segment e psharak është edhe kontakti intim, ama e psharak është edhe që është i dhonë pas ushqimit edhe pas pijeve, hanë natën, hanë ditën, pa kur farë kontrole. E psharak është ai që është dhonë pas mjeteve elektronike, edhe rrinë ka 7-8 orë, 10 orë në përjetën sociale, të ndryshme. E psharak që i te i kalon kufit e punës është ai që është përkushtun dhe i punës, e në vend se punoj 8-9 orë, a i punon ka 18 orë, 17-18 orë. E psharak dhe i pasionuar pas gjumit, a i është gjumashe që flenë ka 10-12 orë. E psharak është edhe që është dhonë ma sportit dhe ja kushton 10 orë sportit, asë ja kushton 1 orë familjes. E psharak është edhe njëri që rënë të ndite në kafiteri. Prej kur zohet, mas namazë të bajt, hajde me shku me pika një kafe, pas taj nga një qaj, pas taj nga një ambelsir, pas taj nga një borek, pas taj diçka tjetër, pas taj diçka tjetër, i shkën të ndita e diku nata vonë, të ndruhe lokale, të ndruhe kafiterit apo restaurantet. A thonë, e pshiti aty, ato e nëzit. Pra, a i cili, je përparsi e pshit, egos, lakmis, para logjikës mendjes, a i përngjan krijesave tjera, përngjan, dhe me thonë, luna zëtë shtazve, të cilat kanë e psh, por nuk kanë qka, nuk kanë logjikë, pra ta shumë normale me pa një bik apo një lopt madhe dhe në një livad duke kullot, duke hangër, duke pje dhe te prën e nga njerë han ashtje për që ndoshta edhe në gordë për shkak se ka hangër shumë, ka hangër shumë e ka mundu vetën, nuk i ka thonë vetë stop. Kështu që nësi besimtar musliman jemi të obliguar të përmbahemi një programi të cilin Allahu te bareke ve teala e ka vendos në të gjitha rrafshet apo në të gjitha sferat e jetës, jo vetëm në xhami, por edhe kur jemi në shkollë, edhe kur jemi në për institucione që ofshin publik apo privat, edhe kur jemi në rrugë, ne manifestojmë Islamin, edhe kur jemi në shtëpi, edhe kur jemi në udhëtim, edhe kur jemi duke fjet, para se të bime fjet, kur zgjohemi nga gjumi, edhe në banjo, edhe në treg, kudo që t'jesh, na jemi prej atyne që duhet këtë kodin e mirësjelljes ta manifestojmë gjithkund. Dhe pastaj, çdo punë që është na besuar neve, çdo punë që ne kanë besuar neve të tjerë, atëre ne ato e kryjmë me përgjegjësi më të lartë. E kryjmë me përgjegjësi më të lartë, edhe e bojmë më të mirën e mundshme. Jo me pritë, me thonë, une tash jam një profesionist në punë, dhe profesionalizmit është nivel në altë, edhe tash nuk e dha maksimumin, apo nuk e bëjmë më të mirën, sepse ma vonë, koko, ndërko. Ndë është avdes vitin tjetër, ndë është avdes muin tjetër, javën tjetër, apo nesër, apo pas nesër. Të çdo punë që e kryen, do të më kryen mirë më të mirë, sikur të jetë ajo puna jote lam të mirës. Edhe në rison të këtë emision që në bojmë, duhet marë dhe mirësht të bojmë, sikur me qenë emisioni fundit që kemi në zbashku, këtu me ju edhe me stafin, edhe me të gjitha ta që përna për cilën ku dhe që janë. Shalla kemi edhe shumë të tjerë, por na duhet me adhon hakun edhe me kry punën tonë me ndeshmeri, sikur këtë jetë emisioni lam të mirës. E nëse Zotin e ka caktuar të kemë edhe shumë të tjerë, atëherë ajo është një dhunti që meriton falënderim Allahu, pse na ka dhënë mundësi me pas edhe shumë takime dhe me i thonë, elhamdulillah, natën edhe ditën. Pra ta,
është interesant, kur erë një njeri, një burr te pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe i tha, oj, dërguari Allahut, tha, më këshilla shkurt edhe qart. Më këshilla shkurt edhe qart. Më mëso diçka të shkurt, do me thonë se edhe shumë qart. E, a i ka qenë, a i ka qenë personi që ta ka dhonë atë këshillë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sepse prej karakteristikave që i ka pas pejgamberi alaihi salatu wasalam është se Allahu ja ka dhonë mundësin me fol pak e me thonë shumë. Pra ka qenë përmbledhës. Me fjallë pak ka përmbledhë shumë. Me fjallë pak ka udhëzu shumë. Me fjallë pak ka këshilu shumë. Me fjallë pak ka ndalu shumë. Me fjallë pak ka pajtu shumë. Me fjallë pak ka udhëzu njerëzit në rrugën e Zotit shumë. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, pasi kë personi, kë burri erdhi te pejgamberi dhe kërkoi këshilla të shkurtra, do me thonë se që do t'i mjaftani pastaj atij në jetën e kësaj bote. Dhe i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha: "Idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'." Sa ti kur të ngrihesh, ti kur të ngrihesh për me falë namazin tënë, atër tha, atë namaz tha, fale, si kur tjetë namazi, lam të mirës. Si kur tjetë namazi, lam të mirës. Nuk i tha, fale mirë, fale dhe nga dale, fale qetë, po i tha, lam të mirës. Qëfar i bjen, si kur tjetë namazit, lam të mirës? Qëfar i bjen? I bjen i fundit. Që do të thëtë, kë namaz, edhe lam të mirë. Por ata dhe njeriu nuk i thët, asë njerë lam të mirë, po i thët qka? Miru pafshim. Po shkon në Kanada, në Zelanda, po shkon këni në Amerika, a ka kujtë në Amerika Latina, po shkon në Kanada, prap i thu miru pafshim. Dëshirë më taku. Po, se shpresa që kemi më taku, në nuk kemi bilum dhere në asë njëherë. Edhe namazit, i themi namaz lam të mirës, kur e bojmë si kur me qenë namaz i funit. E me qenë namaz i funit, bojmë të sinqerë, gjithë ne. Qysh kishëm e bo? Wallahi, edhe nëse ki abdes, ishe ngrit, kishe marë abdes rishtës. Po ki abdes, jo, du me marë nëse është i fundit. E ishe shku në dhoma të garderobe, e kishe qelë atje, edhe kishe këqyrë këmishat, ose të brendshmet, këmishat, katlekun e teshave, kush bën kravatën, kush bën atë kapelen, kush bën çorapat, ato, krejt më të mirat edhe kishe parfymuës qëllë. Kishe parfymuës që qëllë të do lapin kërë ki parfumet, edhe kishe këqy cilë është ma aromatik. Edhe ishe shku në gjamin ma kresore. Edhe kishe nëzën safin e parë të pas imamit. Ishe shku heret, para muezinit, që falë dy rekatët të jetë në mezgjit, edhe e kështë pritë ka namazin e fundit. E kështë bo të këbirin që është dohet, qëndrimin kam që është dohet, ledzimin dal nga dal e qatë, e rukun gjatë, e sejshden gjatë, e të shëhudin gjatë, e kajtë ato e kështë bo, mirën matë mirë, sepse e din që pasi t'ja për selam në të djathë dhe të në të majtë, ti mo namaz nuk falë. Andaj kjo është një mesaj, apo kjo është një mesaj i qartë, që kur të bëjmë një adhurim prej adhurimeve, të cilat janë adhurimet të lloj-llojshme, ibadetet të lloj-llojshme, ta bëjmë atë në mënyrën më të mirë, ta bëjmë atë si kur të jetë adhurimi ibadeti lam të mirës. Si kur të jetë adhurimi ibadeti lam të mirës. Ta shtu të pytja, a është kjo të gjitha adhurimet, po? Edhe zekatin kur të japsh, edhe sadakon kur të japsh, e bën mënyrën më të mirë. E bën mënyrën më të mirë, si që kemë një model interesant, Aishën radhiallahu anha, ka pas edhe të tjerë, por kjo është përmend prej nanave të besimtarve, që kur ka dhonë sadaka, ka dhonë një mënyrë pak sa më të veçantë. Qysh e ka dhonë më të veçantë? I ka marrë ato monedhat që kanë qenë, prej ari, prej argjendi. Se monedat e asaj kohë kanë qenë monedat e arit,
edhe të argjendit, dinari edhe dirhemi, moneda prej ari, prej argjendit. Ai dinari që përmendët, nuk o dinari Kuwait janë, apo dinari Balkanit, jo, jo. Ajo ka qenë monedë prej ari, nëse dirhemi monedë prej argjendit. Dhe i ka marrë ato monedhat, i ka pastru, i ka fshi mirë, i ka parfymos, pastaj i ka pështjellë. Kur e kanë pyetur, i kanë thonë, "Ina e besimtarëve, po çfarë po bën kështu?" Qysh po i pastron monedhat? Sikur i pastrua erët apo dollarët, edhe mi parfymos. Ka thonë, po i përgatiti kështu, po i bëjt pastrat, po i bëjt parfymos, sepse këto mjete, para se të bie në dorën e fukaras, në dorën e nevojtarit, këto bie në dorën e Allahut te bareke ve teala. Dhe po du me ishu tek Allahu, si kur me qenë të herë të fundit këtu, të parfymos ta. Ka njërë që jepin pare të reja, mu. Ndoshta ka dhe tashu në zdiju për veti, prej plët rase që kemë vllaznë mota që bien do më thonë mjetët e ty në të sadakës apo të zekatit, të gjamia, të jene nuk i ka marë erë, po nuk di që ka pas pare me me... është vrejtë, sikur... Sikur kështë pas pare, kështë pas pare, kështë ishtë në hatë, po. Po në hatë të ajo. Po ka pas që ka pru të reja, në zarfe, krejt njëre, kështu e sen, edhe ka caktua të për jetim, ose për student, ose për të smur, ose për bëzhlin, kategorin për gjami, ose kështu. Ama me parfym me bashkë, për së smëri e lojtë vetë kjo. Po, edhe adhorime tjera dhe haqë. Ta është mbram, shkun 200 e sa haqë, edhe sonë të prafërsisht 200 e sa altojnë, inshallah. Edhe ata atje, i këshiloj ata që jenë në vendit e shejta, është një mesaj i qartë për haqë lirët tonë, të cilë do të qëndrojnë në disa javë në qytetet e bekuara, në vendet e bekuara në Mekë dhe në Medinë, i këshilloj që ta shfrytëzojnë maksimalisht qëndrimin e tyre në ato vende. Sepse qëndrimi i tyre në ato vende është dit edhe net të caktuara. Dit edhe net të caktuara dhe për shumicën, mos them për të gjithë, për shumicën e haxhilerëve, kjo është haxhi lamtumirës, kjo është haxhi i fundit. E me qenë se është haxhi i fundit, atëherë letë të përkushtohen në adhurime të lojlojshme, në ibadete të lojlojshme, ditën edhe natën, dhe të shfrytëzojnë maksimalisht qëndrimin e tyre në vendet e shejta, në Mekë edhe në Medinë, për adhurime të lojlojshme, e jo veç vizita rutinore me dalë në për qendra tregtare, e me danë për restaurante, e në për kafiteri, sepse këjt ato që farë janë atje, i kemi edhe këtu në vendin tonë. Nuk ofrojnë diçka ma ekstra. Ato blerje, ku ta dyunë, dhërata, këjt i kemi në vendin tonë, ndoshta edhe ma të mira edhe ma të lira. E çfarë të bojnë? Ta shfrytëzojnë maksimalisht me adhurime të lloj-llojshme, jo vetëm me lexim të Kuranit, jo vetëm me përmendjet Allahut, jo vetëm me namaz në harem, tek qabja, jo vetëm sadaka nevojtarve nëse njofin do një nevojtar, mirë po edhe për te i këtyre adhurimeve të bojnë adhurime të ndryshme, sepse ata pjesa dërmuese e tyre, këtë haxh e kanë haxhin lam të mirës, një pjesë e kanë haxhin e parë edhe të fundit, e disa një pakisë nuk e kanë të parin, por ndoshta e kanë edhe të fundit. E me qenë se është haxhi fundit, atëherë nuk kanë kohë të kalojnë shumë me njani tjetrin, edhe të qëndrojnë në përdhoma, edhe të flajnë atje në për hotelet luksoze, sepse e kanë një komoditet, e kanë një rahati, edhe të shijojnë ushqime të lloj-llojshme, se edhe këtë mundësi e kanë, edhe pije të lloj-llojshme, edhe ëmbëlsira të lloj-llojshme, sepse haxhi nuk llogaritet, nuk konsiderohet haxh i suksesshëm se ti ke hungër shumë, e ke pi shumë, e ke shëtit shumë, edhe ke shtu kilogram. Mirë, po konsiderohet haxh i suksesshëm, edhe i pranuar, në qoftë se atë haxh nuk e përshkruan apo nuk e përcjell syfaqësia në adhurime, dhe nëse atë haxh
e bojmë me sinceritet plot për Allahun, edhe ato udhëzimet i marrim, ashtu që shne ka dhonë pejgamberi, alehi salatu vë salam, sepse e ka porosit, ka thonë, khudhu anni me nasikekum, merni nga unë dispozitet apo regullat e haqit. Andaj, besimtarët musliman, pra në gjdo punë, në gjdo adhorim, do të bojnë më të miren. Dhe kjo porosi, apo kjo kujdes ndaj namazet që ka përmen pejgamberi a.s. Jep qartë me kuptue se sa madhështor, se sa domethënës është namazin e jetën e besimtarit musliman. Sepse me falë namazin, ashtu si shduhet, vërtet çdo gjë rregullohet në raport me krijuesin, e më pas çdo gjë rregullohet edhe në raport me krijesën. Shka mundësi, njështë për falin namazin, për s'pi kanë raportet mirë me Zotin, për falin namazin, për s'pi kanë raportet mirë me krijesat, kanë defekte, kanë probleme në namazat e tyre. Allahu Teala thëtë, wa aqimis salam, inna salate tenha anil fahsha i wal munker. Që me përkëthu i Shqipë, do me thonë, dhe falin namazin. Dhe falin namazin, se vërtet namazin të ruën nga shturja dhe të ruan nga çdo punë apo në çdo vepër e shëmtuar. Pra namazet të mbron nga shturja, nga çoroditja, nga gjërat e këqija dhe nga gjërat e shëmtuara. Pastaj këti personi që kërkoi një këshill nga pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe i tha, "Më mëson diçka, apo shkorto veçor." E para, pra, kur të ngrihesh për me falë namazin, qka? Falë namazin si kur tjetë namazi lam të mërës, përsasë. E dyta, i tha pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, mos fal fjalë, wala te kellem bi kelamin ta të dhiru minhu, mos fal fjalë për të cilat do të pëndohesh ma vonë. Mos fal fjalë për të cilat do të kërkosh falje, do të kërkosh ndjesë prej të tjerëve, më vonë. Çfarë do të thotë? Ruju çka po flet. Mos e qit fjalën, amo kur ta qit fjalën çallaj. Jo, veç el shof fjalë, e pastaj pendo. Pastaj po i bie ti shpat. Jam penduar. Po në rejdo dhe pëndu një herë, po pse prapë e përsërit? Prapë po pëndohet, po prapë e përsërit, prapë i bje pishman, po kërkan falje. Pse po bosh sklav, pse po bosh robi fjales? Pse po bosh pengi fjales? Se dërisa fjale është brenda, ti e shefi, ti e zëtnia, a e rënat e strukur, edhe së të mërë në pyti askush, aski me vëndë logarit e zëti, aski me vëndë logarit e kënjerësit. Disa rahat je. A më kur del, e gabove, do të me dhonë logarit e këzoti. E gabove, do të me dhonë logarit e kënjërzit. E nëse ke hidru njërzit, ta është do të me ndjek njërzit, më thonë, falë bre, shme kemë se përgojova. Falë bre, kushtrim se kom bo thashe thonë. Më falë bre, filan se ty të kom i njeru, valajnë. Falë bre, filan se për ty kom bo shpifje. Ta është rahat, do të me ju shkua, ti sklav, ti një fjale ke qitë. I ke përgoju me një fjale 10 veta, ta 10 veta do të me ju shkua. E zakonisht njerëzit e kanë një pjesë e madhe në këtë falin. Në këtë falin. Andaj qka? Pejgamberi s.a.s. pra tha, mos fal fjalë që do të pëndohesh për to ma vonë, që do të pëndohesh për to nesë, që do t'i bjesh pishma. Mos fal. Sepse, Arab të thoi një thanje bukur, nese të folurit është nga argjendi, heshtja është nga ari. Pra me folë argjendën, usa mirë. E me heshtë ari edhe ma mirë. Jo, te përzgjeli këtë dytën, pra cëllën heshtja. Sa her fletë, ke mundësi të gabosh.
sa herë nuk fletë do të qëllësh. Ashtë rejtës. Sigurët. Andaj, le ata që ka mundësi gabimi, edhe merë me ata që e ka qëllu me heshti. Për ata dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, nga këshila që ne i ka dhanë të këtë folurit, që të jemi të kujdesum, ka thonë, men kane ju minu billahi, wal jaumil akhir, felje kull khejren, a u li asmat. A i cili besan Allah, ama dhe besin të vërtet, edhe ditën e gjykimit, ditën kur kime dhonë llogari për çfarë do që ke punuar një të kësaj botë, ama e besan bindshëm që kime dalë para Zotit, edhe s'ka tjetër besim këto, kush ka ndonjë besim tjetër, që me dhonë se nuk do dalë para Zotit, se nuk do t'jap llogari, besimi ti është i kotë, i papranuar, besimi ti është besimi i dështarve, i të falimentuarve. E ai që beson Allah me bindje plot edhe ditën e gjykimit, ditën e fundit, që të dalin para Zotit me vonë llogari, çfarë të bëj ai? Pejgamberi alayhi salam thotë, le të flas mirë, ose le të hesht. Dhe para se të flasësh, disa herë mendoje, pastaj fol, edhe qëllaje. Po nëse nuk ta mërmenja se po e qëllon, nëse ta mërmenja se po gabon, atëre hesht. Atëre hesht, ajo është më e mira. Dhe, pra, besimtari musliman duhet gjdo ibadet, gjdo adhërim, gjdo pun të apërsos, ashtu qysh në porositi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këti njeriu që pyeti pejgamberin alayhi salatu wassalam, me ia dhënë atë dijen apo atë këshillën të shkurt, do me thonë se të plot, ishte edhe një këshillë në porosi, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, hiq dorë nga ajo që është në duart e njerëzve. Pra hiq dorë, mos e lakmo ato që është në duart e njerëzve. Mirë po mbështet jo, asaj që është në dorën e Zotit. Pra, mos e lakmo pasurinë e njerëzve. Mos e lakmo autoritetin që e kanë famën, që kanë emrin, që kanë që janë fytyra publike, që i një popullu, që i një masa. Mos e lakmo atë familjen e ti, apo diçka të ngjashme. Pra, hjek dorë, mos jeto me ëndra të tjerëve. Po çka? Mbështetja asojna që është në dorën e Allahut. Sepse këto dija, fama, autoriteti, familja, pasunia, trashëgimtarët, e të gjitha këto, e jenë në dorën e dikuj tjetër. Kënë dorën tënde. Andaj, mos me shpresu, asë nësë më mbështetjet njerëzit, sepse shpresa dhe mbështetja jote duhet të jetë vetëm në Allahun të bareke, wa ta'ala. Për ata dhe Allahu ta'ala thëtë, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Kush i mbështetet, e mbështetet plot Allahun, Allah i mjafton ati. Allahu i mjafton ati person. Andaj, besimtarët musliman duhet pra, çdo herë, që kur bojnë qëfar të punë, qoftë e vogël, apo e mesme, apo e madhe, ta bojnë njëren më të mirë. Sepse pejgamberi alayhis salam ka thonë kur robi e bën një punë të mirë, atëherë çka leta përsos atë. Allahu pra e dënë kanë një punë për robit të ti që ai e përkryen e përsos e bën në formën apo në mënyrën më të mirë të mundshme. E lusim Allahun të barak e vëtala që të në bën neve edhe juve prej atyre besimtarve musliman të cilët në këtë jetë të shkurtër, në këtë jetë kalimtare, këtë jetë që është sikur një prietim, apo sikur një argëtim, apo sikur një dëfrim gjysëm ditor apo ditor të bojmë punë sa më të mirë. Sepse njeriu njetën e kësaj bote është udhëtar dhe në udhëtimin e ti duhet t'jeti kujdesshëm, edhe duhet t'jeti vëmendshëm, edhe duhet t'jeti përkatitur, sepse mundet me humbë rrugën. Ndërsa në udhëtim i suksesshëm është ai që është i kujdesshëm, i vëmendshëm, edhe i përkatitur dhe i respekton rregullat e udhëtimit. Rezervimin e bën me kohë,
Lotan shkantemiet të ultimit me ko, e zen vendin me ko, i respektan ato këshilla që i dhonë, ata që uheqin atë mjetin e ultimit e kështu me ra, edhe në fond qka, ambrin në destinacionin e qëlluar, në destinacionin e dëshiruar, po arrin. Edhe ne kështu arrin të kallahu, në qofë se qka, jemi të kujdesum gjatë këti rrugtimi, gjatë këti ultimi Allahu, Na falt, Allahu na udhëzoft dhe mi kry punë dhe mi përsos ato mënyrën më të mirë, Allahu të bareke wa ta'ala na mundsoft, walhamdulillahi rabbil alamin. Amen. Vazhdojnë që ndrejnë me ne, nëse zakonisht shkojmë me pjesën e dytë, fillojmë me pak pauzë, përsa me pjesën e dytë të emisionit, pyetjeve tuaja dhe përgjigjet nga hoxha nderuar, pyetjet i bëni përmes telefonatave, kutive tona postare, numër të cilëve keni të shënuara se gjithmonë poshtë ekranit, të cilët do të lexojmë në pjesën e dytë të emisionit. Vazhdojmë që ndrejnë me ne, ne kthehemi vetëm pas pak.